Jo, pse duhet të thënë nga Ilir Meta në përtakime me demokratët që unë nuk jam nëngrat. Ilir Meta po tenton tani apo ja vjedh Sali Berishës, apo po ja dorëzon Sali Berishës sepse nuk sheh asnjë tjetër kujt mund t'ia lër, është e sapë tjetër, po Ilir Meta pas zgjedhjeve do jetë apo jo. Ilir Meta e ka nisur këtë proces që në 2013. Ilir Meta e ka pasur ëndër që të ketë drejtimin e një partie të madhe. E paqe me Partinë Socialiste, nuk e del dot dhe e filloi në 2013 me Partinë Demokratike. Kur u shkput që i tradhtoi këta dhe kaloi tek Rama, u rrit jashtë masës në vota sepse të gjithë një pjesë demokratëve u tha, "Ore, doni ta ruani këtë vendin e punës? Kaloni tek unë." Dhe e bëri. Trafikant votash pra. Po pra, trafikant votash. Dhe ai sot shihet si personi i cili mund të marrë drejtimin e opozitës. Ky është thelbi. Tani këto takimet që ai bën nëpër këto lokale që unë them, i bën me bekimin e doktorit, si pasar, si dhe që të mësohen ta demokratët që nesër do kenë kryetar Ilir Metën, apo i bën fshehur as i duke e prerë në vezë doktorin, këtë unë nuk di ta them. Por gjë e çuditshme është që nuk kam parë në i herë Edi Ramën, kur ka qenë me LSI-n, ose Sali Berishën, tani që është me Partinë e Lirisë, ose Bashën dje, që të shkojë dhe të bëjë takim me shtabet elektorale dhe me drejtuesit e grup seksioneve të Partisë Demokratike. Se cili kryetar shkon të takon strukturat e veta. Fakti që ti takon strukturat e palës tjetër dhe si skus. Po s'ka më struktura Ilir Meta, se është fry me djetit. Da po më përmër partin, po se. Flogir, duat të ndalem edhe në një aspekt tjetër. Sa pazargji ka, nuk... E po të shështë partia. Bindni që të vinë të ju, atërë mos shkojnë të ndirë. Të thash pra, Andërsi është me ne. Do votojnë, nuk bëjnë nga bim të rrisin forcë politike LSI. Po këtë votojnë Andërsia? Po të shosh... Andërsia s'ka alternativë, këtë votojnë, s'ka kandidat. Po të shosh listën e Këshillit Bashkiak, e di që oferte ju kam dhënë, që ju të nëzirën një demokrat, fillimisht të nëzirën një tret LSI-s. Po. Kjo është. Marveshë është. Në Tiranë është zotja Ilir Meti. Kudo, kudo, në gjitha bashkitë. Është demokrat zotja Ilir Meti. Kjo formulë është, pra, që se do nëzirën një demokrat nga listat e Këshillit, fillimisht do të nëzirën një tret LSI-s. Ani që se demokrata e bëndë... Jo, marveshë është besar. Dakor, është marveshje me Berishës e Metën për kandidatë. Kalojmë në një aspekt tjetër. Të njëjtën strategji si zoti Rama, po përdore edhe zoti Ali Beaj, po këtë herë i ka